Siguria e miqve dhe aleatëve tanë në rajon. Ne do të flasim pikërisht për rëndësinë e kësaj, sidomos përballë kërcënimit të Kinës dhe të Rusisë. Ky është generali Jim Jones, i cili ka qenë këshilltari i sigurisë kombëtare në shtëpinë e bardhë dhe komandanti NATO-s në Evropë. Sot i tërhequr nga karriera ushtarake, ai shqetësohet për sigurinë e teknologjive të reja në një fushë ende të paeksploruar. Fjala është për rrjetet e brezit të pestë ose 5G, të cilat do të jenë jetike si për zhvillimin ekonomik, ashtu edhe për sigurinë kombëtare. When we talk about 5G, we should talk about secure 5G because that's Kur flasim për rrjetet 5G, ne duhet të flasim për një 5G të sigurt, sepse kjo është çështja më e vështirë. Teknologjia kineze nuk mund të eksportojë kurrë rrjete të sigurta, ata nuk mund ta bëjnë këtë. Por ne do ta bëjmë. Kemi zhvilluar teknologji që do t'i ndajmë me miqt dhe aleatët dhe do të mbrojmë jo vetëm sekretet shtetërore, por edhe pronën intelektuale për kompanitë të mëdha, bankat, spitalet, madje edhe telefonat private. Banks, hospitals, even private cell phones. Kohët e fundit, Shtetet e Bashkuara kanë shprehur alarm se shkëmbimi informacioneve të inteligjencës me vendet partnere të NATO-s mund të kompromentohet nëse këto vende ja besojnë ndërtimin e rrjeteve 5G aktorëve të tretë, të cilëve nuk mund të besohet. Ish-ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Fatmir Mediu është prej disa vitesh bashkëndrues i Forumit të Sigurisë në bashkëpunim me senatorin amerikan James Inhofe. Është lançuar kohët e fundit ideja 5G-s në Shqipëri dhe për fatin e mirë Shqipëria është në një hap të avancuar në marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është vendi i tretë që po nënshkruan një marrëveshje bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës bazuar mbi protokollin e Pragës dhe besoj që është një lëvizje në drejtimin e dur. Dhe në këtë pikpamje kompanitë paktën mobile që kemi ne si Vodafone apo Telekomi Shqiptar janë të lidhura tashmë në këtë pozicion që ka të bëjë me sigurinë e 5G-s dhe shmangen e investimeve të cilat cënojnë sigurinë dhe interesat tona kombëtare, sidomos partneritetin tonë NATO. Kina po ndërton me shpejtësi rrjetet e brezit të pestë dhe në Kongresin Amerikan që tani ka shqetësime se giganti kinez i Telekomit Huawei, që gëzon financimin bujar të qeverisë, po përpiqet të fitojë pozitat dominuese në këtë teknologji. Administrata amerikane e sheh këtë si rrezik për sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara, si dhe për sigurinë e shkëmbimit të informacioneve të klasifikuara me vendet aleate. Sa i përket Shqipërisë, fakti që ata nuk kanë 5G do të thotë se ata nuk kanë 5G kineze, prandaj ende ekziston shpresë. Muajin e kaluar, një grup senatorësh amerikan propozoi një projekt ligj për mbi 1 miliard dollarësh për të mbështetur inovacionet teknologjike në Shtetet e Bashkuara, që mund të përshpejtojnë zhvillimin e rrjeteve të sigurta 5G të telekomunikimit. Deri tani përpjeket për të bindur partnerët, për të mos lejuar kompaninë Huawei në rrjetet e tyre, kanë patur sukses të kufizuar, për shkak se kanë munguar alternativat që mund të ofrojë qeveria amerikane.